Prokuroria e Tiranës krahas hetimit për 4 farmacitë fiktive ka zbardhur edhe emrat e 10 farmacive të tjera, të cilët kanë kryer të njëjtën skemë mashtrimi me ilaçet e rimbursueshme. ABC News ka mësuar se janë edhe 10 shoqëri farmaceutike, të cilat kanë përvetësuar shumë të mëdha parash me anë të ilaçeve të rimbursueshme, me dokumenta fiktive dhe me ndihmën e punonjësve të fondit. Sipas akuzës, në mesin e 10 farmacive kanë nga ata të cilët kanë përfituar nga fondi i rimbursimit më shumë se sa ishte parashikuar në kontratën e firmosur mes tyre dhe drejtorisë rajonale. Nga verifikimi i dokumentacionit, thon hetuesit, janë konstatuar shuma të mëdha parash që kanë kaluar për llogaritë të 10 farmacive të tjera me firmën e drejtorit tashmë të arrestuar Pierin Xhuvani. Disa prej këtyre farmacive janë shoqëri grosiste dhe disa të tjera janë farmaci që ushtrojnë aktivitetin e tyre dhe kanë ekskluzivitetin e importit të disa lloj ilaçeve. Në ditët në vazhdim, thon hetuesit, nuk përjashtohen mundësia e arrestimit edhe të zyrtarëve të tjerë të fondit në drejtorinë e përgjithshme apo administratorë dhe pronarë të këtyre farmacive përfituese. Në dosjen e prokurorisë ndodhet edhe raporti kontrollit të kryer nga zyra antikorrupsionit, ku mes shkeljeve të mëdha të ligjit janë identifikuar dhe disa farmaci të zyrtarëve të fondit që kanë abuzuar me ilaçet e rimbursueshme. Mes tyre hetuesit thonë se janë edhe dy farmaci të afërmve të zëvendës drejtorit të përgjithshëm të fondit Sokol Skura. Për llogaritë të kësaj dosjeje, prokurorët tashmë kanë proceduar 12 persona mes tyre drejtorin Xhuvani dhe administratorin kryesor të 4 farmacive fiktive, Hysni Roçin, i cili brenda 3 muajve ka përfituar rreth 500.000 euro nga ilaçet e rimbursueshme. Pas publikimit të skandalit dhe arrestimit të zyrtarëve të fondit, ka dhënë dorëheqje drejtori i përgjithshëm Astrid Beci nga kjo detyrë.